Si fillim nuk shpreh keqardhje për shkëputjen nga salla të një grupi të drejtuar nga trashëgimtari i parkut dhe i teatrit antik të Butrintit, sepse besoj që për të pasur një dialog serios lidhur me këtë çështje me rëndësi historike dhe kombëtare, jo vetëm për ata që sot jetojnë, por për të gjithë gjeneratat e tjera, na duhet një partneritet serios me të gjitha grupet e interesit padyshim, por absolutisht na duhet edhe një vijë e prerë ndarëse midis logjikës dhe absurdit. E gjithë historia që lidhet me pronën e Shqipërisë së re është historia e një absurdi që ka pasur dy palë. Nga njëra anë individë që kanë arritur të trashgojnë edhe amfiteatrot e antikitetit, dhe nga ana tjetër një shtet dhe një qeveri që ka arritur të bëjë me pronën çorapin më të paimagjinueshëm në gjithë historinë e raporteve me pronën mes shteteve dhe individëve. Në vitin 2005, në progres raportin për Shqipërinë, shkruaj se drejtat mbi pronën mbeten të dobta, dëmtojnë potencialin e investimeve dhe aktivitetin ekonomik, dhe se zgjidhja e këtij problemi mbetet kyç për nxitjen e zhvillimit ekonomik dhe për menaxhimin e tokës. Në 2005. Në 2005, një raport që lidhet drejt për drejt çdo vit me ecurinë e Shqipërisë drejt realizimit të asaj aspiratet për bashkët kombëtare, që është antarësimi në Bashkimin Evropian. Dhe fatkeqësisht, nga 2005 deri në vitin 2013, raportet e progresit Shqipërisë në çështjen e pronave kanë ardhur duke u bërë më të zymta dhe më të pashpresa. Ashtu si kundër, një nga 5 prioritetet për cilat ne sot jemi nën vëzhgimin e Bashkimit Evropian dhe mbi të cilat ndërtohet fati Evropian i Shqipërisë në rrugën drejt Bashkimit Evropian, është prona. Dhe nga ana tjetër, në këtë periudhë kohore, dua ta them me bindje dhe me krenari se kemi çelur një proces që na sjell sot këtu me një bazë krejt tre. Duke shmangur nga njëra anë faturat e një pasnjëshme dhe maramëndse që mbledh prej vitesh Shqipëria për shkak të një politike destruktive në lidhje me pronën nga gjykata evropiane e drejtë të njerëzit, dhe duke racionalizuar një proces që përndryshe me logjikën e pranuar të gjithë këtyre viteve do të duhej 1000 vjet për t'u përmbyllur. Në 8 vite nga momenti i atij progres raporti që citova deri në momentin kur ne morëm drejtën për të qeverisur vendin, jo vetëm që nuk ndryshoi asgjë nga vlerësimi i Bashkimit Evropian, përkundrazi, vlerësimi erdhi duke u rënduar, por më e keqja,
gjendja e pronës dhe e raporteve të pronësisë erdhi duke u bërë çdo vit e më katastrofike. Dhe progres raporti 2013-s, mbi cili ne filluam këtë punë, shkruan që përpjekje madhore dhe sistematike duhet ndërmarrë për të zgjidhur problemin e pronave. Rikthimi, kompensimi dhe ndërtimet e paligjshme janë çështje që duhen zgjidhur. Që do të thotë se ose zgjidheni ose rrini lidhur mbas vetes se vend në Bashkimin Evropian ju nuk keni. Ka që thjesht dhe drejt për drejt është kjo. Por nuk është vetëm kemi apo s'kemi vend në Bashkimin Evropian, por është çfarë vendi do t'u lëmë fëmijëve tanë. Me trasen që çeli politika e vjetër e të shkuarës, është e sigurt se fëmijëve tanë do t'u trashëgonim një vend në gjendje permanente konflikti civil dhe social. Ndërsa me trasen që çel ky projekt, është e sigurt se në një harë kohort pa imagjinueshëm deri pak kohë mbar, prej vetëm 10 vitesh, ne mbyllim nga pikpamja përmbajtësore një problem që përsëris mund të shkonte 1000 vjet dhe nga pikpamja financiare një problem që mund të kërkonte 350 vjet. Kur ministri i financave foli për 150 vitet, ju referua asaj formule që ne sot mendojmë se kemi gati për çelur këtë proces. Kurse me formulat e vjetra, historia do të zgjatë shumë më tepër. Dhe parafituroni që një ligj për kthimin e pronave që u miratua në vitin 2004 me 34 nene, në 8 vite nga ata që e bën ligjin, u ndryshua 24 herë. Pra, ligjit 2004-s nuk i mbeti as nami dhe as nishani. Dhe që prej vitit 1993, janë marë 26.000 vendime për kompensim, sot në zyrat e agjencisë janë 9.300 që presin të shqyrtohen, dhe në 2013-ën, kur ne morëm në trashëgim këtë agjenci, nuk kishte arkiv, po thjesht një depo, dosjesh të hedhura, pa rend dhe pa asnjë inventar. Ajo që ne bëm ishte një punë paralele, nga njëra anë sistemimi i gjithë arkivit dhe skanimi dhe digitalizimi i dosjeve, dhe nga ana tjetër ngritja e grupeve të punës për të gjetur shtegun nga mund dilet nga gjithë kjo xhungël vrastare që vret për ditë ëndra, shpresa dhe mundësi për Shqipërinë tonë kaq të vogël dhe me kaq shumë probleme dhe me kaq shumë pronar. Parafituroni vetëm kaq që në Shqipëri ka pretendent për prona dhe pretendime për kthime sa dy fishi i sipërfaqes së vendit tonë. Pra nëse ne të paktën një pikë jemi dakord që kemi 28.000 km katrorë dhe në këtë pikë nuk ka pas debat a janë 28 a janë 29, kërkesat për prona janë dy fishë. Një absurd që është zhvilluar me pathos falë një bande në sistemin e drejtësisë. Një bandë kriminale që ka bërë një kasapan duke përdorur çekiçin e gjykatësit dhe duke kthyer prona kujt nuk i takon,
e duke i mohuar drejtën e pronës shumë kujt që i takon. Jo më pak, jo më larkë se pak kohën parë, ndërkohë që përgatisheshim për një projekt të zhvillimit turizmit, u ndeshëm me një antare të kësaj bande që kthen 500 hektarë në një zonë me pronë shtet dhe me potencial turistik. 500 hektarë me një të rëndë Çekiçit në një fole, në një zgëqe të quajtur sall apo zyrë Gjukaci dhe parafyturoni se sa tilla ka ndodhur në gjithë këto vite. Nga ana tjetër, e di mirë se ç'ndodhi me legalizimet, edhe pse ishte një përparësi, në 8 vjet vetëm u incentivua ndërtimin pa leje, duke u thënë do legalizohen që të gjithë o burra ndërtoni se ndërtimi është bereqet, bereqeti sjell lumturi, lumturia sjell ndërtim të ri, dhe në vend se të kishim një proces ku të ndaloheshin ndërtimet pa leje dhe të legalizoheshin ato që duheshin legalizuar, u shumëfishuan ndërtimet pa leje, u shumëfishuan territoret e zaptuara dhe u legalizua vetëm më pak se 2% e totalit të shpive pa leje. Më pak se 2% të ndërtimet pa leje. Dhe në këtë më pak se 2% janë rreth 80% që nuk janë shtëpi fare, po janë vetëm motele, hotele, pika karburanti, magazina, pishina dhe gjithë llojet e bizneseve të krijuara duke zaptuar pronat e shtetit apo pronat e tjerëve. Deri dhe kala të zaptuara me letra njoje e pronës. I ka ndalë pronar edhe kalave, kështjellave. Faktikisht, një projekt pilot që u bë për testuar situatën e gjithë këtij procesi, tregoi se çfarë kanceri agresiv qëndron në gjithë të sistem mbi vendimet e dhëna në 21 vjet. Mbi vendosjet e pronave në atë zonë që u testua dhe konfliktet për pronat janë shpreha e një katrahure të pashoqë. Dhe ky është shkaku që rreth 70% e çështjeve vazhdojnë të jenë në dyert e gjykatave dhe vazhdojnë të jenë material lëndë parë për bandën e gjykatësve që me Çekiç ndan prona sipas oreksit që plotësohet me para në dorë. Me para për të bërë pronar. Jo me të drejta, jo me dokumenta. Sasia e titujve të falsifikuar të pronësisë në projektin pilot që ne bëm në atë zonë të Vlorës është maramëndëse. Dhe është maramëndës fakti që edhe prokuroria pasi gjykon për tituj pronësie të falsifikuar nuk kërkon asgjësimin e tyre. Dhe kjo historia që janë veprat parashkruara është një histori në vete që kërkon një trajtim vete, sepse nuk mund tjetë e parashkruar një vepër kriminale e falsifikimit të titullit pronësis, nërko që aji titull i falsifikuar është ende aktiv. Veprat parashkruar janë veprat që janë kryer dhe efekti i tyre ka përfunduar, nërko që efekti i kësaj vepre kriminale vazhdon. Mbi atë akt kriminal falsifikimi, i ashtu quajtur i pronar, vazhdon, pasurohet, ndërton, jep me qira, e kështu me radhë. Pra këtu është një thelb që ne, si pjesë e të procesi, do të diskutojmë qoftë me prokurorin, qoftë me publikun, për t'i hapur rrugë
rikthimit në të drejt, jo thjesht atyre të cilëve janë grabit pronat, po publikut shqiptar. Publikut shqiptar dhe gjithë atyre gjeneratëve që do të trashgojnë këtë vënd, që na e bën cop, që e këthyre në një zhele të shqyre nga të gjitha anët, nga në përmjet një bashkëpunimi në verbri të mashtrusave me tituj pronësie të falsifikuar dhe të pushtetarve dhe të atyre që kishin në dorë qeverin dhe rridje, të cilët verbrisht bashkëpunuan fajsisht në gjithë të proces. Ne jemi të bindur që patërdia gjatë shqyrtimit të padive të ngritura për njohje pronësie, ku çdo qyqtar ka bërë rolin e komisionit të kthimit pronës dhe ka kthyer prona si të ishte komision, si të ishte agjenci, si të ishte shtet, është një arsye themelore për të bërë një proces transparence dhe një gjyq të madh për gjithë këta personazhe që nuk kanë lënë gjë pa i bërë Shqipërisë në çdo fushë, por te kjo fusha e pronave i kanë bërë një hata pashoj. Dhe sigurisht kanë përfituar nga një sistem komplet abuziv për shkak nga një ran të atij ligjit që thash që 31 nene kishte derziu ligj në 2004 dhe 24 herë u ndryshua. Dhe të një sistemi komplet kaotik, pa asnjë rregull, pa asnjë kriter, pa asnjë procedurë ku kush ka gjetur shesh ka bër për sheshin e vet. Ka 22 muaj që agjencia ka filluar punën dhe nuk ka marrë vendime. Nuk ka marrë vendime sepse nuk është bërë pjesë dhe nuk kemi bërë pjesë e kësaj maskarade kriminale e këtij bashkëpunimi në verbri mes qeverisë shkuar dhe mashtruesve që në si ndërmjetës kanë pasur bandën e gjykatësve të përfshirë në këtë krim. Dhe nga ana tjetër, sepse procedurat e licitacionit në fuqi, siç e kanë thënë raportet e Bashkimit Evropian, siç e kanë nënvizuar të gjithë ekspertët dhe ekspertizat për këtë punë, siç e ka nënvizuar pana e thënë, po duke vepruar gjykata Evropiane e Drejtave të Njeriut, janë procedura që vetëm rrisin pabarazin, favorizojnë klientelizmin dhe ushqejnë korrupsionin dhe krimin. Madje jo vetëm krimin në kuptimin e krimit të grabitjes një prone, por krimin e organizuar. Në këtë proces, krimi i organizuar është bërë zot i këtij vendi, sepse në gjithë historinë e njohjeve, të kthimeve dhe të imponimeve të pronësisë së padrejt, fuqia e krimit të organizuar ka qenë determinante. Dhe ka glabruar si përfaqe të tëra tokash, jo vetëm të pronarve, se na u bë Shqipëria sikur këtu gjithë ishin pronar që nga koha e princeshës, e mbretëreshës Teuta, por edhe të publikut, edhe të gjitha tyre familjeve dhe njerëzve të zakonshëm që janë bashkëpronar të këtij vendi dhe që kanë të drejtë të përfitojnë nga të mirat që krijohen prej administrimit publik të pronës përbashkët të këtij vendi. Dhe faktikisht historia pa fund ka ky proces që transparenca e realizuar nga ana jonë, ashtu siç e kemi premtuar, ka bërë të mundur që të dalin në sipërfaqe, si fenomene. Jo si pafundësi ngjarjesh, po si fenomene. Dhe nga ana tjetër ka bërë të mundur që të vim me një reformë që është radikale, si të gjitha reformat tona, por që nuk do të ndalet. Dhe sigurisht që nuk e ndalin dot as trashëgimtarët e amfiteatrove antike dhe as ata të cilët janë përgjegjës për gjithë këtë katastrofë që ne kemi trashëguar. Sepse ne nuk mund t'i lëmë
gjeneratave të tjera, jo vetëm një këtë situatë me pronat, por dhe një mal me para në formë dëshkimesh nga Gjykata Europiane e Drejtave të Njerëzit. Dhe kjo reform është rezultat i shansit që kësaj qeverie për shkak të këtij serioziteti ju dha nga Gjykata e Strasburgut për ndërmarrë masa konkrete në zbatim të rekomandimeve të saj me qëllim një reform reale, një reform serioze dhe një reform të mundshme. Jo ligje si ato që bënde Partia Demokratike, që ishin për t'i bërë, për t'i shkelur syrin një grupi interesi elektoral dhe nga ana tjetër për t'i shkelur nga të katër anët lirit dhe drejtat e njerëzve. Është e sigurt që në 22 muaj, jo vetëm që arritëm të zbatojmë rekomandimet e Gjykatës Europiane e Drejtave të Njerëzit dhe planin e veprimit që u miratua në zbatim të vendimit pilot të Gjykatës Europiane e Drejtave të Njerëzit, por sot arrim të dalim përpara popullit shqiptar dhe t'i themi me plot gojën se më në fund Shqipëria ka një projekt ligj që është reforma që çel rrugën e zgjidhjes përfundimtare të këtij problemi kaq të madh dhe që çel rrugën e zbrapsjes përfundimtare të këtij kanceri që po e ha Shqipërinë prej 20 e kusur vitesh, pasi doli nga ajo gjendja e gjumit, sepse kanceri burimin e ka në vitin 1945, kur u shtetëzua çdo pronë dhe u mbyt çdo drejtë mbi pronën. Formula është e thjeshtë, formula është realiste, formula siguron përmbushjen e qëllimit për të përmbyllur këtë proces mbi atë princip që avokatja e përgjithshme e shtetit e shprehu shumë qartë. Pronarët atë që u takon dhe shoqërisë shqiptare atë që i takon. Sepse sot nuk mund vi dikush edhe të pretendoj përveç pronës që u morë në 45-ën edhe vlerën e shtuar mbi të që është kontribut i të gjithë shoqërisë. Kjo e para është e pa drejt, e dyta është e pa mundur. Është e pa mundur si që është e pa mundur të dialogosh me njerës si të thonë, dialogu fillon nga abrogimi i 7501-shit dhe nga abrogimi i çdo ligji dhe procedure për legalizim. Do me thonë, dialogu fillon nga njëra anë risklavrimi i të gjithë njerëzve që jetojnë me tokën në Shqipëri dhe nga ana tjetër nga bombardimi i të gjithë shpive të ndërtuara në këto 25 vjetë si pas tyre. Qa dialogu shkë? Si mund të ketë dialog mbi këtë ide kaq maramëndse dhe kaq irrealist? Aq më tepër pastaj e përsëris që na dolën të tërë pronar, ndërkohë që po t'i hym historisë, historia na tregon gjëra shumë të ndryshme. Siç na tregon se kullotat ku kulloteshin delet dhe me lejen e turqëve dhe turqit merrin ato rentat e tyre, nuk është domosdoshmërisht që të konsiderohen prona etj. Apo siç na tregon se prona të shpronësuara një herë nga mbreti Zog, të shpronësuara nga qeveria e Italisë fashiste, janë rimarë. Pra mas ja kanë marrë tre herë legët. Po ne nuk duam të hymë në këtë valle, duke thënë thjesht dhe vetëm që ky proces, synimi ynë është të përmbyllet, në të njëjtën kohë që synojmë të ulemi në tryezën e familjes europiane. 10 vjet. 10 vjet për të shkuar në tryezën e familjes europiane,
si përfaqësues një vendi që nuk ka probleme pronë. Ky është synimi. Dhe nga ana tjetër, 3-5 vjet për të mbyllur procesin e vlerësimit financiar të gjithë këtij mali me dosje të akumuluara në çerek shekulli dhe për të ekzekutuar të gjitha vendimet e dhëna në këto 23 vjet. Dhe 3 vjet për shqyrtimin e kërkesave të patrajtuara me vendim deri sot, 6 muaj për publikimin e mangësive teknike dhe ligjore të 26.000 vendime për kompensim, 6 muaj afat prekluziv për aplikimin e kërkesave të reja, pa i zvaritur qytetarët nëpër dyert e gjykatave dhe sigurisht paralelisht reformën në drejtësi dhe hapjen e një beteje historike dhëm për dhëm me bandën e gjykatësve që ka marrë peng të gjithë sistemin ton të drejtësisë dhe që ka operuar si një organizatë kriminale në raport me popullin shqiptar. Kur them bandën, nuk kam parasysh të gjithë gjykatësit, ta kemi shumë qartë, po kam parasysh bandën që ka marrë peng sistemin dhe që i ka bërë gjykatësit njerëzit më të urryer të popullit shqiptar. Se kjo është vërteta. Themi çat duam. Dhe së fundi, për ta mbyllur, dëshiroj të theksoj se sakrifica e madhe, shumë e madhe, e jashtëzakonshme, që të gjithë bashku do të bëjmë si taksa pagus për të kaluar nëpërmjet buxhetit tek fondi special i kompensimit të pronarëve, është akti, është gjesti më serioz që një qeveri shqiptare ka bërë ndaj pronarëve dhe për drejtën e pronës që në vitin 1912. Dhe për ballë këtij gjesti, besoj se kush ka dy fije më në kokë duhet të përulet me shumë respekt. Dhe të gjitha historitë e tjera me ato kompensimet 100% e me marrjet mbrapsh të 56.000 kilometrave katror Shqipëri janë absurditet. Ne jemi të vendosur këtë reformë ta kalojmë, siç kemi kaluar me vendosmëri reforma të tjera, siç do vazhdojmë të kalojmë me vendosmëri të tjera reforma, sepse ne kemi marrë një mision. Ne duam të bëjmë shtet. Dhe nuk mund të bëhet shtet pa marrë në konsiderat faktin se çka kemi trashëguar nuk është shtet. Dhe për të ngritur në këmbë këtë organizëm të raskapitur nga kanceri në të gjithë organet e veta, duan reforma radikale që ne jemi të vendosur të çojmë deri në fund. Dhe kjo reformë do të jetë një reformë e cilës do të shohin hajrin të gjithë ata që janë pronar me të vërtet dhe që kanë vuajtur me komunistët dhe me demokratikasit, po njësoj, dhe nuk kanë ngritur kokë, por njëkohësisht edhe publikun shqiptar që nënkupton të gjithë njerëzit e zakonshëm, të gjitha familjet e ndershme, të gjithë ata që respektojnë ligjin të vend dhe që vërtet nuk kanë trashëguar amfiteatro, por as nuk kanë cënuar asnjë centimetër katror të këtij vendi për të ndërtuar në mënyrë të paligjshme. Atyre ju takon një falënderim i madh sepse janë pjesë e kësaj sakrifice shumë të madhe. Këtë sakrificë do ta bëjmë gjithë bashku dhe këto para do të dalin nga kjo sakrificë dhe përmes kësaj sakrifice ne do heqim Shqipërisë një njollë turpi të pashoqe sepse jemi një vend që nuk e gjen jo në Europë, po në asnjë pjesë të globit për çfarë i kemi punuar vetvetes në një bashkëpunim kriminal mes mashtrusave dhe sekserve, qeverisë dhe me ndërmjetësin e bandës së gjykatësve jo të korruptuar, po aq të inkriminuar sa vetë krimi i organizuar. Shumë faleminderit.